Sot kena me fol një temë që e përfshin çështjen e marrëdhënieve, raporteve. Nuk ka dyshim se prej mirësive më të mëdha të Zotit që e jep njeriu është aftësia e njeriu për me kriju raporte edhe për me majt raporte. Sepse njeriu në këtë botë nuk mund jeton indiferent ndaj shoqënisë, secili prej nesh jeton në rreth. Qoftë rreth i ngushtë, qoftë rreth i gjan. Nuk mund jeton ti në tokë i vetëm, domethënë ti kemi jetuar gjithëherë shoqënuar prej njerëzve. Aftësia jote për me kriju raporte me këta njerëz, ose me i rujt raporte që i ke kriju me këta njerëz, jo se është veç pjesë e fesë, ose detyrimi fesë, ose kërkesë e Zotit madhëshëm. Është pjesë e qenërit i lumtur, sepse me që ta njerëz që të rrethojnë, o kime bojitën, o kime pas raportet mira, o s'kime pas raportet mira. Tash na jena të bindun që raportet e tuja të mira me njerëzit të rrëthojnë janë pjesë e lumëturisë. Hazreti Muhammed a.s. kur ka folë për qenurit i lumëtur, ka pas thonë a.s. katër gjana e shenojnë lumëturin e besimtarit, ose e rëmbullaksojnë lumëturin e besimtarit. E para për ty në ka thonë bashkëshortja e ndershme. Pse bashkëshortja me ta ki shumicën e jetës. E dyta, ka thonë, banimi i gjanë, shtëpi, venin ku pushën, ku e kalën i pjesë të jetës, është komod, është komfort, dhe më thonë, ki hapsir. E treta, ka thonë, fqiu i mirë, komshiu i mirë, edhe katërta, miti i udhëtimit. Kur i këqysh këto katër elemente që i prodhojnë besimtarit lumëturi, tana jenë elemente që e shëqnojnë vazhdimisht ose një pjesë të madhe të jetës. Bashkëshortja, do më thonë, banimi, shtëpia, fqiu, edhe mjeti udhëtimit, faktikisht mënyrë ditore ki tash. Sa ma mirë që akomodohësh me këta katër faktor, do më qa që je i lumëtër. Për që ta, vlazni, nuk është punë e fqiut, veç qashtje e fesë, se po përësit ka feja dhe o qashtje edhe njerëzore. Zoti madrishëm, kër e ka zbrit Koranin në Mekë, të Arabt, Arabt e kam pasë shumë kulturë me respektu fëshion. Njën kontë njoftën Arabt me respektu fëshion. Ata me të hujnë, bo aki kam pasë lufta, po e kam pasë pjesë e formimit tyne kulturor, me pasë maksimalisht respekt për fëshion. Bile, ka dhe historia, edhe masë që vartë pejgamberi selam, kur njeriu që nuk i ka besu hiç Hazreti Muhammedit, a.s. po i ka thonë ti ki me hinë Mekë në orë tem, ose në kujdesin tim. Njeriu e ka pa Ebu Bekrin të elshu Mekën, feja të në ofendimeve, e ka pa kojshia i parë. I ka thonë, ku pëshkën? Ka thonë, sëmet venë për mund Mekën. Ka thonë, unë e gjallë ti me elshu Mekën zbënë. Ki mu këthy, edhe nëse dikosht mu cëtym, ka ngucë mu. A i nuk i ka besu, fe, e ka pas kultur, e ka pas edukat, edhe feja islame, kur ka zbrit, veç e ka mështet këtë kultur, edhe i ka dhonë në gjërim fetare dhe kathirë, dhe më thonë, edhe në sevape, edhe eventualisht në ndëshkim për ata që nuk e respektojnë këtë norm. Ajo që është më rëndësi, është që, dhe më thonë, na, kur flasim për respektimin e rrethit, ose në këtë rast, po folim, saksisht për fqiu, për komshiu, nuk po folim veç për i prizmit që ka sevape dhe duhet me bo. Ka sevape të Zoti manushëm, po ki beneficion edhe në këtë botë, sepse sa ma mirë që të kalesh me komshivën, me kojshin, me fqivën, që ashtë ma i lumëtur, të prodhën ty lumëturi. Sa ma kërsh që kalesh me njërën për këtune katër faktoreve, ose respektivisht për fqivën, ajo faktikisht leve që është gjunat e Zoti, po edhe ty është pjesë e shkatrimit lumëtërisë dhe jetës tonë. Për ata ka thonë Hazreti Muhammedi a.s. Për haditheve matë njoftëna, ka thonë triherë, pasha Zotin s'ka besu askush për jush, pasha për Zotin s'ka besu askush për jush, për Zotin nuk ka besu askush për jush, dikush i ka thonë, për çfarë arsye ja Rasulullah, ka thonë, nuk ka besu askush për jush derisa fqiu të njët i sigurt për i ti. Nëse njerëzit nuk njën sigurt për i teje, ti nuk e besu. Nuk e besu du të me kuptu drejt, nuk e ke plëcu besime. Do më thonë, respektimi i fqiut, ose i komshiut, ose i kojshis që të shoqënon, do më thonë, në mejgjë,
edhe ki në fshinësi, respektimi ti është pjesë e besimit. Për ata ka thonë, tri herë, s'ka besu, nuk ka besu, nuk ka besu, që i bjen, nuk e ka plëcu besimin, a i njeri prej të cilit nuk janë sigurt tirt. Nuk oj sigurt me lanë shpinë, kur përthojnë, nuk oj sigurt, nuk në nënkupton veç hajnin, ose në nënkupton sigurt edhe pej fjalëve tua, edhe pej, dhe më thonë, bashortes, edhe pej dorës, nuk i bjen siguria veç pej punës dorës, i bjen edhe pej punës e gjuhës e syrit e moralit e kështu më radhë. Pejgamberi alayhis salam ka thonë, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Kush i beson Allahut edhe ditës së gjykimit, mos ta pengoj fshiun e tij, mos ta damtoj fshiun e tij. Tash feja do të thonë kësaj edukate që na nuk mundu me mohu që ka shumë njerëz në botë që kanë kulturë me respektu fshiun. Zoti i madhreshëm edhe arabti ka gjetë tash më herët një gjë të tillë, veç i ka dhënë mbështetje kësaj edukate edhe e ka llogarit pjesë e besimit, do të thonë besimi jonë në Zotin e madhreshëm nuk arrin më bo i formun edhe i kompletun dhe i risa natë cilëmi mirë me fshion. Pyte shtrohet, qëfar lidhe ka besimi? Qëfar lidhe ka besimi? Qështë si naon me ty? Kështë qështë si naon me ty është edukat. Pse kje du të me hitë e besimi? A dini pse hitë e besimi? Sepse njëri u që i besën Zotit madhreshëm, taman besim të vërtet, i shdash mu formu, i shdash mu eduku. Në më thonë, fakti që ti si dhe shkes me njerëz, ti i bjen që nuk i bëll iman. Pse s'ki bëll iman? Sepse nëse i e plët iman, kjo iman një të doshme të përmisu, të doshme të formu, njerëzit e formun, normal din mos i dhe me se cilin në këtë bot. Pejgamberit a.s. ju kanë paraqit dy historia ose dy ngjarje të ndryshme, për dy bot nat njerëzve, tash mos e personalizojna, për dy logjika njerëzore. E para, logjika e parë e njerëzve që fejnë e shohin veç adhurime. Pas ka qenë një grua, ka falë shumë, natën e taravije, të spije, dëmonë, adhuruse e madhe Zotit madrish, po shumë e bezdeshme për i gjuhës, shumë arrogante për i gjuhës, edhe me se cilin që ka komuniku, sidomos me kojshit e saj, vazhdimisht i ka ataku e dëmon, e bezdeshme në fjallorin e saj, pejgamberi ka thonë, s'ka hajë pe i saj, së është pytë për statusin e saj, ka thonë, nuk ka hajë pe asoj gruje, tërshin, nuk është fjallë veç që e gruja si emer, po si logiko kjo, nuk ka hajë pe këtune njëzve, pe këtune njëzve që munohen 24 saat më falë, edhe të falën të tyne, nuk e kanë reflektu në raportet e tyne me njerëz, s'ko hajpi këtune njerëzve. Njerëz që kanë arrit me shkëput besimin e tyne pe jetës praktike, më fali, po pse pe kalyp zotim i besuna? Të logarit që besimi jo në të, kam në regullu neve. Se na i madhe vogël mu që u heqë mësë me i besu zotit, zotit gjo kesë nuk jenë. Po zotit ka lyp me i besu ati, që aj besimi jo në ta kam në ndreqë, neve. Nëse na i besojmë Zotit, nuk ndreqemi, nuk regulohemi, kjo i bjen që gjysa e punës nuk u kry. Kjo i bjen që ko ka ko Zotit kesh, e mos me i besuon, ko ka me të kesh. Jo ti jetë kesh, mos me i besu, a i gjosë jetë kesh. Edhe kur ti qosh me i besu Zotit, a i besim duhet me reflektu mas parit e te dhe te rethi. I ka ardhë rasti tjetër, ose e logika tjetër, ose aj mentaliteti i njerëzve tjerë, që janë fetar, falen, dhe më thonë, agjeroj, janë besimtar, po jo më ne farë intensitetit madhë, nështë ta nuk njëhen shumë për adhurime, normal i kryin dhe tyrat, po nuk njëhen shumë me adhurime, po që janë shumë dërshëm, sielen shumë mirë, flasin shumë mirë me kojshi, e përshëndet më njësë, më bramje, ka thonë pejgamberi a.s. me gjasë edhe kjo e dyta ka qenë ngruë, ka thonë, pe isoj kohajre dhe ajo është në gjennet. Zotje ka gradu në gjennet. Kjo loj hyrje, dhe më thonë, që pejgamberi Aristran ka disa tekste që krejt i ka lidh me iman, edhe jo veç i ka lidh me iman, po e ka lidh edhe epilogu në jetës njeriut me mënyrën që shkryojmë në raporte. Allahu i manushëm, tash, kur këthojna Allahu ka full për këtë temë, une lasni menej që është e mjaftushme, kur i madhe zët
e merë dhe të porosit me respektu fqiun. Kur Zoti gjanë ven në librin e shajt ti, me thonë ty rruje hakun e kojshis, zdo të me zgatë ma abetin ma nej. Sepse në atë librin e shajt që aje ka zbrit, ajo i liber i shajt, aty nuk ka pas ven për të li detaj. Fakti që Zoti ka gjithë ven, i ka lonë hapsir, fqiut, në Kur'an, i mjafton i besimtari këto ditë që po lexojmë Kur'an me pas kujdes. Zoti thotë kështu: Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Adhurojini Zotin mos i bëni atij shoq. Wa bil walidaini ihsana. Silluni mirë me prind. Pe madhështisë ajetit, versetit, është që kur ka folë për prind, ka thonë prind edhe ja ka qitë pikë. Se në tani kina prind mirë, prind kesh, prind kështu, prind besimtar, prind pa besimtar, Zotës ka thon prind. Do më thonë, kur thujna prind, mund me ko pa besimtar, s'ka lidhje. A i ka thonë prind edhe e ka nalë që ty. Në tani janë gjesëm ka një epitet mrapë. Zotës ka thonë, do të me respektu prindin, pavarësisht kush është ai, pavarësisht ideologjisë, bindjes, pikpamjes ti. Prindi meriton respektin. Në vazhdim thot, wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin. Silluni mirë edhe me të afërmit, me jetimat, edhe me njerëz të shkret. Në vazhdim thot, wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as sabil. Tre kojshi i përmend vazhdim. Adhurojeni Zotin, respektoni prind, të afërmit, jetimat të shkretit. Dhe që të nuk folë për komshim. Tash vazhdim thot, kojshin e afërt, ose kojshin që ki edhe kushere, se në traditën ton, kushere edhe kojshi kodalim. Kushere është ai që bënon ofertë, po që ki lidhe gjaku me ta. E kojshi është ai që bënon nga teje, po nuk ki lidhe gjaku, është krejtë. Në radhë parë, Zoti po na porosit silluni mirë me kusherinin, me njeriu që e ki edhe kojshi, edhe e ki lidhje gjaku me to. Këtu tash mund me hi edhe një element. Ky kojshia, kusherini, edhe mund me konë besimtar. Në situatën që e kemë na shumica prej nesh, se jemi me shumicë musliman, haku i kojshis në këtë rasë të tri. Një e ki bërës me respektu se e ki kojshin e parë. E dyta me respektu se e ki kushere, ki gjakut. Baba jëtë me babën e tije, dalin dikon lazni. Dhe më thonë ki lidhje farefisi, edhe treta se besan si kur ti. Kur grumbullohën të tri gjana, ki është rasti parë, kur ti ki të bëjsh me një njeri që tri hake i ki dajti. E ki detyrimin e kojshis, e ki detyrimin e kusherinit, edhe ki detyrimin e besimit që është besimtar si kur ti. Në rastin tjetër, wal jari al junub, kojshia, fqiu i parë, ose fqiu që është në krah. Në krah, dhe më thonë, ofër të teje. Në këtë rast, dhe se dhe veshë zotë i folë për kojshin. Njeri që, dhe më thonë, njezë i ndalë në qytete, i ndalë në zona urbane, edhe nuk ka mujtë me marë në zilakun me vete, atje ku të shkesh në banesë, kur të blesh apartmentin, aty nuk më me i pru vlazilakun, e ki i kojshia ta. Në kuptimin e gjakot, ose të shkën Gjermani, dhe ki i kojshin e parë Gjermanin. Zoti ka thonë, me respektu kojshin, pavarësisht besimit ti, pavarësisht afërsis, ai e meriton respektin se është Abdullah ibn Omeri ka qenë një buri madhë, një musliman i mirë, djali e Hazreti Omerit, kur e prejshin delen, kojshin e parë ka pasë qifutin, jahudin, Hebreun. I thejke ati punëtori që rjep ke delin, i thejke, se t'ja njësë me da, mas pari me jaqu jahudis mishë, kojshia i parë. Këtë prejhet kurbani, kurban këtë prejsh, mas pari kojshia e ka hakun, po është i pasën, s'ka lidhe. Kurbani nuk o vesh për dvarfën, kurbani është për dvarfën, për tafër, për kojshi. Kojshi si merita, i takon gjithë një pjese e hisës e kurbani, se është kojshi. Pavarësisht fejes, pavarësisht a kanë gjinua, s'kanë gjinua, na thujna zbëm ja që se s'kanë gjinu, s'ka lidhe. A i mos me konë heqë musliman,
Aja meriton se është këshia i parë. Wal jari al jumb wa sahibi bil jamb. Ka përmend edhe një këshi tjetër, por ky këshi është i rastit. Domthon tre komshi ka përmend. Komshia dhe farefes që e ki të afërt. E dyta, komshin që se ki kurgju, po e ki në fshinësi. Edhe treta ka përmend shokun e rrugës ose shokun e rastit. Për shembull, del me shku në Turki, në aeroplan njoftosh me një njeri. E ki bërç më sill mirë se e ki shok të rastit. Ose ki koleg të punës. Ose ki don bashkëtar, e ki një kaus për bashkë partijak, zi qka, dhe më thonë, me njerim që nuk e ki me banim ofer, po e ki ofer me një rast tjetër tjetës, ku të shëshnën, jo për gjithmonë, po të shëshnën një utim, sa do që është i shkurt. Ka pejgam, Allahu i manushem, mos harani po folim për Zotin këtu, o sahibi bil gjem, edhe aje, bon, shoku i afert i bjen njëri, dhe mon që të shëshnën, njët ose naj sekuens tjetës ose naj rast të jetës e kemi bërq. Edhe nëse një takim, edhe nësi mejlis, në rastis në një mitësi mu taku me njërë, do të mi respektu njërës se kemi kalu një dy orë me ta. Ka njerë kina dëshirë, na me ofendu njërës në për neje. Gabimi madhë, ti i iftu në një aheng, në një mërzi, në një kudë qurë. Ti me gjitha njërë që jenë aheng, kemi kalu 2-3 orë, ata janë shok të një rasti. Edhe kena bërç musil maksimalisht mirë me ta pas në e ofendim ose panaj fjallë fyse. Kjo është, mosaroni, kjo është Kurani fisnik që i ka gjetë edhe një e thash, ka gjetë ven me i radhit edhe krejtë të kategoritë të fëqinsis. Mostaroni me përmen një nashlamiku ma e arapt i kanë qmu shumë njerës që jenë konë këshit mirë. Edhe ja veçana, po, edhe na dhe së cilë njeri, na, sot e kina përshamu me lagje i dalojnë, kjo lagje mirë, zvjetë kërkosh, sprej kërkosh, edhe me dëshirë këshim banu pa asë një problem në atë lagje. Gjdo njeri e dënd të mirën, e dënd respektin, e dënd dërshmerin. Pas ka qeni Kab ibn Meme, ko ka rujt një histori të regimi ti, nuk pas ka njuft historia njëri matë mirë për këshin se këtë. Kër i ka dek këjshis dikush, familje, kjo paska që krejt shpenzimet, që ato që i ka pos këjshi, krejt shpenzimet e varrimet të mjetjen. Kër i ka ndodh nëj aksidenta, i ka ngur nëj kafshën, e paska pos princip gjdo dam që i ndodh këjshis, nëse ka mëncimi a kompenzu. Imaginani paska më pa garu njës kush me banu, kush më po këjshiti. Të më ka kon garë, edhe historia ti e jarë zakonshme, e pas ka shenu historia dhe interesant në librat e historisë se Arabve, hala përuj ka emni i këti buri, këjshi i jarë zakonshme, do më thonë, që fakt gjesht edhe pse jem në një bot modernizimet e të përparimet e probleme gjithë dhe sëda që ditë një loj një shambull të tilë. Hazreti Muhammed Alisram thot, më ka vazhdu Gjibrili me më këshilu për këjshin, për këmshin, qatë shumë, sa që ku menu mu së peshtin të rashigimi. Ka përësit qatë shumë, sa që ku mendu dikur dënë me shti dhe në të rashigimi, do më do të mja do tukën këjshis. Kone pejgamberit a.s. ka pas ndodhë një rast, njënit i ka bo shumë zullëm këmshive dhe u shkua në kute pejgamberit a.s. I ka thonë Hazreti Muhammed a.s. bën sabër. Dhe u shku ka bo sabër, po u ankua petë të pejgamberi, i ka mëri ma kulmi i zulumit. Tri herë orë të pejgamberi, a.s. Herën e treti ka thonë pejgamberi, meri krejtë senet që i kinë shpe, e që ti në rrugë. E kur të kaloj njerëz dhe të vesin qa halë jëtë, thuj, pe i zulumit këjshis i gëmë qitë këtë. Edhe ajo ndëgjën pejgamberi, shkon të shpia i nxerë krejtë senet me mobilin, me që ka basi që të në rrugë. Njëzit të kalu normal se cili kërështar që për në gjanë këtë, ka thonë pe i zulumit këjshis. Një ditë e dyje, trije, kush kolega në gëdheju, zotja maruft stërvinën ati i këjshis tanë. Se normal njërës solidarizohen me viktime.
E ai kush i jashtë dhëtët e pake që se cili që ka lejë ka nejë, ka i selame që i ke këti. Edhe, ja prej ku ke zemrën, së fala, e ja dul një ditë, i tha, ko i shia, po i heqe të sene se, mu të shamo, ma zima bëfsh. E u përqafun, e u pajtun, e një maj me ishtia të, dhe ma në mobilet, në në shtepis, edhe së fatën kur problem moshka, e lajmëroj pejgamesën. Ulemoja kanë thonë, kjo farhistëria e pejgamerit, këtu i ka një dy urtësi. Urtësia e parë është, Kojshivës, me mujtë mja prek pak në djenje njërzore. A dhe në më thonë, ma vese kojshi jema, dhe me mujtë mja prek njërit, mja njallë, që ma mja njallat insen lëkun që ka. Sepse si tja rrisht njëriut mja stimulu njërzore, me shtimu bo njëri, dhe me thonë marojnë nga tresat. Edhe urësia dytë, ulemoja kanë thonë, muslimanin këtë botë, o mirë me mshirë zulumin, po kur del fart për malakdoni e mirë me kalëzut tani. Njëri që i bëhet pa drejt, duhet me tregu pa drejtësi. Normal të ashkim organe e gjetëse, janë prokuroria, gjyqësia, ka organe ku duhet me lajmru rastin, po është mirë me kalëzu zulumin e herë. Nuk o mirë me mshif zulumin, është mirë me deklaru zulumin që ati zulumin me jardë. Funi për ata i ka thonë, bën sabër, diku i ka thonë qete, kalëzë që po të bën zulum edhe publiko tërsisht. Në pjesën që po du me përmbyll, i kam veç dy gjana. E para është, aje që jem të jetu ku në funit, që shala s'kem në i rast shtu në ashtar dhe privat, po qa po shumë është, ekziston një farë armiqësie, ka shpesher përleshje mes kojshive. Shpesher shumë egoizm tepërt mes fëqive, ka egoizm, dhe ma në dikosh interesën veç punë e vetë, edhe nëse dëmë të në ty. Aja që është, për me tarë keq është, kur kojshia nuk shëqnohen momente gëzimi dhe momente tildnimi, kur ti e ke thirë gjysën e dyjes, na henge se ke thirë kojshin. Shte pa pranushme kja. Ose kur ty vinë me të pa pej skajs dyjes, se ki një rast e nuk dje kojshia i parë. Dhe më thonë, mos pjesmarja në ahenjë, gëzimi ose i dhënimi e fëqive, është njëna prej të lasheve shumë të mlaja që po ndo, edhe e katërta, problemet e ndërtimit dhe të banimit. Ndërtimit dhe banimi shpeshër është sebeb për mu prish fëqit. Për gjitha njerë që ndërtojnë shtëpia, është mirë gjithëherë mu bon koordinim me fëqivën. Të nëherë, që ta plesë të tonë, kër i kanë marru shpijat, edhe ka desh me si dritarë, në nej ka kojshia, u shku e ka vetë. A pengon, a bajt padokshme, vonë, u konsultu me kojshin, edhe me legjë tash, ligjë edhe ligjë i Kosovës, ma pak se 3 metra, do më thonë, nësi ofru është du të me marë pelqimin e kojshis, po të na, normal, po punojnë a paleje. Edhe, ma pak se 3 metra du të gjithë me marë pëlqimin, për ndyshë s'mon merë leje. Dhe më thonë, qa që rëndësishme është, qa që kjo është pjesë edhe legislaturës demokratikë ose modernësët. Qka me bo konkretisht, të na ina marë vërë që gjithë në fondë diqka konkretisht me bo. Puna e parë që kemë bërshmi a bo kojshis gjatë tyre ditëve të Ramazanit, edhe me bo pjesë kulturës të nështë, me përshëndet kojshin, mi dhonë selam, mështë kofë për selam, mi thonë të njëtë tjeta, me përshëndet njërin që shna kohije me përshëndet, edhe nëse të fëtanë në qëfar dë fëtese, maksimalisht më mërumi u përgjigjë. Është e pas spjegushme, kur ishe njës që banoj një banes, ta kuvën nuk fulin. A beson, mu më ka rastisën e për përëndim, është e pa mund që me më përëndim. Njëri që banon një banes, mësë me të përshëndet është. Absurd është. As në gje, as bo akit në vërenjë që ti i huj, për shaman, se ki nështë po me ju të tërgën, s'ko lidi. Absolutisht, është e papranush me një rrugë, njës banoj nuk kalonjë nuk fulli, nuk përshëndetit. Për që ta, përshëndetja, bësëshja, edhe eventualisht nëse të fëtën, qëfar do ahingim ju përgjegjë. E dyta, është me nalë qëfar do lëj zulumi edhe të keqin ndaj
këshis. Më kujtu une ka u pregaditësha, më kujtu kjo puna zulumit që për e bojmë një tjetërit është zulumi me zhurma. Zulumi me zhurma. Një dit, erdha me fal Jacin, para Ramazanit, një 2-3 dit para Ramazanit, njoni sharrit ke dru, 10 gjys natës. Sharrit ke dru, 10 gjys natës. Tash, ato dru, jo me kod dru, pa ato me kod ari, o dasht mi nal, dhe i nestra në mëngjes. Në pëtën punë e darsave, punë e zhurmave, gëzo për vetin, la, tranu gjysin e qytetit. Në pëtën, me pas, me të vërtet kujdes, se di, qëfar kuptimi ka gëzimi jëtë nëse njëst namim ty, nëse ti shqetëse njëst. Unë e pëthëm shpesher, edhe zonat e sabaj, kër i thirin, o mirë me thirë e zonë e sabajt pak ma arsyshën. Ka fëmi, ka nuk kanë bërshme shua ta me falë sabajt. E thirë e zonën ma natërshë. Ma legjishmë edhe thirë me një zonë ma të amel. Pse vla mu bo se bep, dikush me ofendu e zonën nëse, dikush mu trishtu. Trishtu, që shëtë të nëjdish kur rok panik pe e zonën, sa e zonën jo që so fetaraj, po në hoqëm edhe trishtën e zonën. Ko e zonën njërë normalaj. Oshtë e zani jashtë të kësurë, vaj. Dë me thire zanën si njëri, dë me thonë. Sepse ti me zanë, apo i fëton njerës, apo i pengon njerës. Jo vëna po dujna mi fëtu njerës. Po i fëtujna mi në gjami, po i fëtujna të zoti. E kur të fëtojsh njëri, me fëtu me zotë tamen, me zotë mirë. Më pëlqej një hujë për atë ditën që të emisionin që pëjmojnë anë aty bashkë biseduës. Tha, dimë se bërtasin njerës ku të fulin me zeti, si u kanë largu zemrat. Ju kanë lërgu zemë, mi posë dërmat nga të ta ishin marrë vesh me pëshpëritje, se jënë një metre e kanë largë me zvitë. Pse du të me bërtitu në ti kur të komunikujnë? Pse jënë lërgu zemrat? Mi mujtë me ofru zemrat. E zani, para se gjithash, para se me thirë veshin, e thirë zemren. E zani në këveç punë e veshit, është punë e zemrës. Dhe më thonë, e para, mos me damtu fshiu në asë një formë, e mesin e tynë që jena shumë, janë shumë të shpeshë. Si dhe mos verës, janë zhurmat. Zhurmat dhe mund, imaginani ka legjë mësë me prejkë burinë, bura, ka legjë atë burinë, kërët mësë me prejkë natën, dëmonë. E lere ma kur lene në damet tjera e ofendimet e kështu më radhë. E treta është, ko i shihin, ose këm shihin, Hasan al-Basri u ka thonë, nuk është mirësili nda i fqivët, mësë me i bo keqë. Mirësili është edhe me duru ka pak të keqën. Pse me duru të keqën? Se njeri u që jeton fqinësi me njerëz, normal ki atakim me ta. Ja ta nalë automitin keqja, rruga, ngushtja. Ti me njerëz të lartë, nuk o rëzik mu prish. Dëmonë, me njerëz që bashkë jeton, ose jeton fqinësi, mund me ndodhë atakim për tyre, se janë jetojnë afe një i tjetërit, e kemë përbërç sa të mundemi me duru edhe domin ose shërin e katërt ashtë mu interesu për jetën e ti, mu interesu për gjendin e ti. Ka një herë e dim që apë ndodhë në botë e nuk e dim. Që një sa interesant është kjo punë e varfnis, bura. Shumë e interesant që kjo punë e fukarallok. Te shkon që tash një fshat, shkon një fshat, qëfar du shati? Edhe gjoni njëri shumë të varfë. Edhe që o shpej vështëri e që ndihim ati. Kur shkoj shtë hesh aty, i thufi një, e takon një njëri aty në fshat, i thu, ku a filanve, jo të, a i varfën nuk e di që ku ka që varfë. Dë më thonë, ti, pesë ke qytetit, e ke marrë vesh që filani është i varfën, a ata kushëret e ti nuk din që është. Ke çka fol kje? Kje fol që ata nuk interesohen, po imaginani, po pse mëra ka nevoj me arë njeri pesë ke i dyas minimum një kushërini, kur jenë edhe 50 kushëria të ofër njeri tjetërit. Ska pas nevoj ata me arë pesë ke i dyas. Ska pas nevoj me arë dhitrat pe Gjermani, e marë dhitrat pe Arabi, e marë zëqati pe Arabi, minimum kujna. Minimum njeri tonë, që të vesh pak një organizimi vogë, li ka tunit e nëzjeri njeri në pi krize. Kjo, për kur gjë mu së folë, kjo folë që na nuk për njëmë një i tjetërin. Na i njëmë një që në shpikje për këjshim, e nuk qohë me shku me vizdu me thonë njëva për ty që shto që pëthu. Po na përgujojnë, e merën me njëri një vjetë, a e kena këjshin e parë, veç me shku mu së qaru. Veç me shku mu së qaru, kryet mu abit. Nuk jena në gjendje, me shku të këjshin e parë, mu së qaru që për hollën e ti, për një aferë, për një rast caktum, veç mungesa, dhe më thonë, interesimit për një tjetërin. Hazreti Muhammed a.s. ka thonë, nuk ka besu askush për jush,
nuk ka besu në mu, është hadithi sakt, nuk ka besu në mu askush për jush, nëse flan borkun e ngupun, e fqiu i ti është i uritën. Nëse ti nuk e din që në mahal tane, lagje tane, është dikush i varfën, nuk e di për çfarë insan lëku po bëhet fjalë, të dhe nuk e di për çfarë besimi po bëhet fjalë. Do të marrë ata peja Australie, e me inimu i kojshis të unë të pojë në të që në ala nuk e dim qëfar halë është ka. E funit, e kemë bërë që më mënu më jam lutë metat kojshis, se njës të afert i njëma shumë. Qa dina na për fëqi, nuk dina për kojshin në herë njën të fjallos me grua dhe në njën, që ka njerë kur po qartë në fërtë edhe pëjë smrashmi njën. E një nëjë konflikt që ka me djallë, e një nëjë konflikt që ka me fmi, se e ki kojshi. Kojshi s'ka pak, kanë thonë këtë nëherë populli, ja din edhe lukë në krujshë, se e ki të parin. Që ato lukë në krujshë që ja din, mësja publika. Të metat e njerëzve, mangësit e njerëzve, të lashtit e njerëzve, e kemë bërë që sot mundë me i mbulu edhe mës me i publiku edhe mës me i përhapë. Edhe normal aspekti i nderit, pejgamberi alayhis salam ka thonë me bo amoralitet edhe kurvni është pej veprave më të shumtuame, s'ka dilem e dini tonë këtë po. Por me cenu nderin e fqivt është krim mi krimin, është tradhti mi tradhtin, është marri mi marrin. Njeriu del pej shtëpisë vet, edhe del i qetë se i ka koshit e ndershëm, i ka besnik. Dhe më thonë, Hazreti Muhammedi a.s. ka thonë, gjunahi maj madhë në këtë botë është, kur është gjunahi në raport me fqiun. E së do mos, gjunah që e përshin sferin e nderit. Për dhe ta e kena bërç, mjaru në nderin e njëni tjetërit, e së do mos kur flasim për kushere, për kojshi, e kështu më ra.